23 është numri i rasteve të konfirmuar pozitiv me COVID-19 në vendin tonë në harkun kohor të 24 orëve të fundit, njëri prej tyre në Durrës. Ndërkohë, referuar të zonave të përditësuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, numri të shëruarve ka qenë i lartë. Aktualisht, në Durrës rezultojnë 42 të infektuar nga koronavirusi. Ndërkaq, periudha e pandemisë së COVID-19 ka rikthyer vëmendjen tek urora e gjelbër e qytetit. Janë të shumtë familjarët që zgjedhin të kalojnë disa orë midis gjelbërimit, ndërsa piku arrihet gjatë fundjavës. Qytetarët të çdo moshe i drejtohen çdo ditë kodër vilës duke preferuar ajrin e pastër dhe natyrën. Durrësi vijon të jetë zonë kuqe për shkak të numrit të lartë të infektuarve aktiv nga COVID-19.